Miqtë një skuadre është nisë mama e re e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit që ka nisur nga Korça dhe do të shtrihet në të gjithë vendin. Fëmijët e shkollave të qytetit kanë marrë pjesë sot në aktivitete të shumta sportive të organizuara në qendre multifunksionale sportive. Kjo është nismë që starton nga Korça e kulturës, nga Korça e dijes, nga Korça e sportit, nga Korça e gjithë përfshirjes, por do të jetë një nismë që do të vijojmë më pas në gjitha qytetet e vendit. Është shumë e rëndësishme që vlerat që edukon sporti, vlerat e garës, vlerat e kompeticionit, vlerat e energjisë pozitive, vlerat e qytetarisë mirë, t'jenë pjesë e sistemit tonë arsimor. Ndaj edhe skuadra jonë arsim sport rini do të jetë një skuadër fituese, është skuadër e vlerave, skuadër e humanizmit, skuadra që shikon vetëm anët e përbashkëta, skuadra që shikon vetëm përpara me pozitivitet për të bërë më të mirën për komunitetet, për njëri tjetrin dhe për Shqipërinë. Krijimi i ambienteve sportive për të kaluar kohën e lirë në mënyrë produktive dhe gjithpërfshirja është qëllimi i nismës së Ministrisë së Arsimit dhe Sportit.